Zonja e zotrin, përshëndetje, ndër të tjera në këtë edicion informativ do të ndiqni. Gjykata kroate ka rrëzuar kërkesën e avokatëve të ballistë Morinës për mos ekstradim të tij drejt Serbisë. Tashmë gjithçka është në dorë të ministrit kroat të drejtësisë si hallka finale që mund të pengojë ekstradimin e ballistit drejt Beogradit, ku gati 3 vjet më parë ngriti dronin që ndryshoi rrjedhën e ndeshjes Shqipëri-Serbi. Vendimi në dëm të ballistë Morinës vjen në ditën e ndeshjes më të rëndësishme të kombëtares së Shqipërisë për eliminatorët e botrorit rus në Strumic përballë Maqedonisë. Ekipi do vuajë mungesa në sulm, por bastet tregojnë se shumica e shqiptarëve besojnë në fitore sonte të kuqezinëve. 4 prindër shqiptar po ndiqen penalisht sepse braktisën fëmijët e tyre në një nga vendet e Bashkimit Evropian me qëllim azilin. Një raport i policisë italiane tregon se në një muaj regjistrohen 70 fëmijë shqiptar si të braktisur. Sipas përfaqësuesve të avokatit të popullit, fëmijët janë nga shtresa e mesme dhe ikin me synim për një shkollim më të mirë. Mirëmbrëma të gjithëve, më tej në këtë edicion do të ndiqni Top Channel zbulon historinë e dhimbshme të një gruaje të moshuar nga Tirana, viktime dhunës nga fëmijët e saj. Sadete Gojani, 60 vjeçe, sapo ka marrë urdhrin e mbrojtjes në gjykatë, e cila urdhëron që nusi e dhunshme të largohet menjëherë nga shtëpia. Por për shkak të traumës që rrëfen, asaj bie të pikët para kamerat së Top Channel. Dhuna në familje është një krim që përsëritet. Vetëm në 3 vitet e fundit 250 të dënuar janë rikthyer veprës penale. Gjykatësit thonë se kjo nuk duhet të shkurajojë denoncimet, por thonë se ish të dënuarit për dhunë në familje duhet të mbahen nën vëzhgim edhe pasi kryen dënimin. Adil Kasemi vrau gjyqtaren vetëm pak ditë pas daljes nga burgu. Kryetari i ri i zgjedhur i Akademisë së Shkencave thot për Top Channel se do të bashkëpunojë me qeverinë për reformën, por se si do të jetë ajo, Gudar Beqira i mund ta thotë vetëm pasi të takohet me kryeministrin. Zgjedhjen e tij kryeministri e cilësoi një farsë dhe deklaroi ndërprerjen e fondeve buxhetore. Gjykata kroate ka rrëzuar kërkesën e avokatëve të ballistë Morinës për mos ekstradim të tij drejt Serbisë. Tashmë gjithçka është në dorë të ministrit kroat të drejtësisë si hallka finale që mund të pengojë ekstradimin e ballistit drejt Beogradit, atje ku gati 3 vjet më parë ai ngriti dronin që ndryshoi rrjedhën e ndeshjes Shqipëri-Serbi. Gjykata e lartë e Kroacisë refuzoi apelin e Ismail Morinës kundër ekstradimit në Serbi, ku ai kërkohet për fluturimin e famshëm të dronit mbi ndeshjen Serbi-Shqipëri. Gjest që rezultoi me dhunën në fushë dhe ndërprerjen e ndeshjes. Në një komunikat për shtyp të publikuar të martën, gjykata tha se apeli i Morinës u refuzua pasi kërkesa e tij nuk kishte asnjë bazë. Ismail Morina u arrestua në qershor në Kroaci sipas një mandat arresti serb. Ai pretendon se nuk do t'i bëhet një gjyq i drejtë në Serbi dhe kërkoi azil politik në Kroaci për të shmangur ekstradimin. Por duket se gjykata e lartë e Kroacisë ka vlerësuar situatën njësoj si ajo e shkallës së parë, e cila në gusht vendosi se Morina duhej ekstraduar në Serbi. Çështja e Morinës ka vënë në punë ndjeshëm diplomacinë rajonale, sidomos autoritetet e Tiranës zyrtare, të cilat kanë kontaktuar disa herë me homologët kroat për t'i kërkuar që të mos lejojnë ekstradimin e Morinës në Serbi. Sidomos pas kërcënimeve të fundit që Morina ka marrë nga kriminal serb nëse përfundon në burgjet e Serbisë, duket se Tiranës do t'i duhet të vazhdojë përpjekjet e saj. Pasi vendimi final për fatin e Ismail Morinës është në dorën e Drazen Bosnjaković, ministrit kroat të drejtësisë. Vendimi në dëm të ballistë Morinës vjen në ditën e ndeshjes më të rëndësishme të kombëtares së Shqipërisë për eliminatorët e botrorit rus në Strumic përballë Maqedonisë. Ekipi do vuajë mungesa në sulm, por bastet tregojnë se shumica e shqiptarëve besojnë në fitore sonte të kuqezinëve. Por ndërkohë ndeshja do të zhvillohet në një qytet të thellë provincial, gati në kufi me Greqinë, në një stadium ku do të jenë pak më shumë se 6.000 tifozë. Aty gjendet gazetari ynë Endi Tufa. Endi, si është pritur lajmi për ballistë Morinën nga tifozët kuqezi dhe nga kombëtarja dhe stafi i saj, pasi kujtojmë që shumë nga lojtarët kuqezi në rrjetet sociale kanë mbështetur kauzën e tij?
Sigurisht kanë qenë të shumë të lojtarë që kanë mbështetur kauzën, ndërkohë për sa i përket të lajmit, mund të them se deri në këto momente kur ora ka kaluar 19:30, grupimi i tifozave shqiptar ende nuk ka mbritur. Policia maqedonase ka ngadalësuar shumë mbritjen e tifozëve, janë rreth 10 kilometra larg Strumicës në këto momente që flasim. Unë kam komunikuar gjatë gjithë kohës me ta, ku një pjesë të tyre edhe i kam komunikuar këtë lajm për të patur një reagim të tyre, po thjesht ka qenë një pastirë mos, sepse sigurisht është një lajm zhgënjyes për gjithë shqiptarët, aq më tepër për një nga grupimet ku edhe Ismail Morina mund të quajmë se ishte përfaqësues, siç janë ballistët, të cilët do të jenë këtu në stadiumin e Strumicës pak çaste më pas së bashku me grupimin e tifozëve kuqezi. Për momentin, siç e përmenda, ende nuk ka mbritur asnjë nga tifozët shqiptar. Të paktën shqiptarët janë shfaqur në rrugët e Strumicës, sigurisht pa simbolet, pa flamurin tonë dhe pa ndonjë fanell të përfaqësueses deri në këto momente të paktën. Ndërkohë ti rikthehemi atmosferës së ndeshjes, ti the që pak tifozë kanë mbërritur aty, po ndonjë incident është shënuar? Nuk mund të flas për incident mes tifozërisë përderisa ata nuk janë. Megjithatë, tifozët maqedonës kanë qenë të grupuar në rrugë të ndryshme, janë dëgjuar dhe thirrje raciste kundër shqiptarëve, madje janë parë edhe parulla të shkruara në muret e rrugëve, ku çuditërisht kanë qenë dhe serbisht, të cilat bëjnë thirrje për vdekje shqiptarëve. Janë parulla të cilat mund të them që unë kam dëgjuar edhe në Beograd rreth 3 vite më parë, në tetor të vitit 2014, në atë ndeshje për t'u harruar dhe për ngjarjet për t'u harruar. Megjithatë, shpresojmë të jenë të izoluara. Për këtë arsye policia ka nxituar të fusë në këto momente, ka filluar futja e tifozëve maqedonas për të pritur ndoshta tifozët shqiptar dhe për t'i akomoduar më njëherë në pjesën e tyre. Kam përshtypjen që do të jetë një nga tribunat provizore të bëra në këtë stadium për këtë ndeshje pas njerëz prej portave të stadiumit. Ndërkohë sa i përket ekipit, ne kemi raportuar formacionin, por a ka të reja mbi të dhe cila është atmosfera në skuadër? Kam përshtypjen që Panuçi është, duke qenë se ka qenë gjatë gjithë kohës nervoz në prag të kësaj ndeshjeje, nuk e di pse nuk e ka shijuar atë fitore të parë që ka arritur me Liechtensteinin, por ka qenë shumë nervoz në prag të kësaj ndeshje. Mendoj që edhe mënyra se si kanë ardhur te kjo ndeshje me autobus, një rrugë e gjatë, dhe këtu kanë patur jo pak pengesa dhe probleme, përfshirë këtu dhe elmimin e grezës në hotel, ku kushtet sipas lojtarëve dhe trajnerët kanë qenë dedikuar shumë të këqija nën mesataren. Megjithatë, ka një regjim kazernë tek skuadra. Deri pak më parë është zbuluar dhe formacioni zyrtar që do të zbresë në fushë, ku janë jo pak surpriza. Mund të them që fillon nga Berisha në fort, më pas është Andi Lila në formacion. Hysaj, Agolli dhe Mavraj dhe Ajeti do të jenë në repartin e mbrojtjes, më pas Kukeli, Hyka, Roshi, Lullaku dhe Sadiku. Ky është formacioni zyrtar që Shqipëria do të zbresë pas pak çastesh në stadiumin e Strumicës përballë Maqedonisë, në një ndeshje shumë të vështirë edhe për shkak të situatës që po krijon policia në këto momente që ne flasim. Edhe unë jam i rrethuar nga policë pasi është pamundur që të xhirohen, ka shumë forca speciale që kanë rrethuar stadiumin e Strumicës për disa orësh tashmë dhe nuk lejohet të filmohen ata, madje as kamerat në këtë momente nuk lejohen të filmohen. Jemi lutur për të patur këtë lidhje të drejtë për drejtë paktën në këtë pjesë të stadiumit, sepse nuk duhet filmuar asgjë. Kam përshtypjen pas pak çastesh do të jetë dhe momenti i mbritjes së tifozëve shqiptar, do bëjmë pamundurën të regjistrojmë gjithçka, mos ketë incidente në mbritjen e tyre në stadium. Shpresoj që jo, por deri në këtë moment janë vetëm tifozët maqedonas që kanë mbritur. Tifozët shqiptar do të vinë me 5 autobus, rreth 250 veta do të jenë pranishëm këtu në këtë stadium të Strumicës për të mbështetur përfaqësuesën kuqezi në një objektiv kryesor që ndoshta mund t'i mjaftojë dhe barazimin. Megjithatë, Panuçi ka deklaruar edhe në konferencë për shtyp ditën e djeshme që nuk do të firmos për barazimin dhe do të luajë për fitoren. Endi Tufa, të falenderoj për të gjitha informacionet që solle tani nga Strumica. Kompanitë e basteve shojnë Shqipërinë ndodhse jo shumë me diferencë si favorite për të fituar ndeshjen me Maqedoninë në kuadër të kualifikuese për botrorin e Rusisë 2018. Fitoria e Maqedonisë në këtë ndeshje kuotohet me 2.88, ndërsa fitoria e Shqipërisë kuotohet me 2.80. Barazimi në këtë ndeshje ka koeficientin më të lartë me 3.10, por ndonë se kompanitë e basteve nuk shfaqin shumë diferenca në koeficient mes ekipeve, ndryshe janë të dhënat nga bastet që janë luajtur. Kështu nga 2700 persona që kanë luajtur ndeshjen Maqedoni-Shqipëri, 49.8% e tyre kanë vendosur bast për fitoren e Shqipërisë, 27.8% për fitoren e Maqedonisë,
dhe vetëm 22.4% për barazimin. Ndërkohë, një tjetër kombëtare shqiptare, ajo e 21 vjeçarëve, bëri një paraqitje të shkëlqyer në Reykjavik në ndeshjen me Islandën për eliminatorët e Evropianit të vitit 2019 të kësaj grup moshe. Skuadra e drejtuar nga Alban Bushi mori një fitore të rëndësishme në transfer të 2-3, duke e treguar karakterin e saj, një sukses ky më së i merituar. Islanda mori avantazhin në minutën e 45 me Anderson, por Shqipëria u kundërpërgjigj menjëherë me golin e Kristala Bazajt dhe pjesa e parë përfundoi 1-1. Në pjesën e dyta Baza e shënoi sërish për kombëtaren ton, duke çuar rezultatin 2-1, një fest kjo që gjithsesi nuk zgjati shumë pasi islandezët barazuan me Einarsson. Megjithatë, Shqipëria nuk e kishte thënë ende fjalën e fundit dhe 15 minuta nga fundi i ndeshjes, Durmishaj vulosi fitoren 3-2 për 21 vjeçarët kuqezinj. Ky është Top Channel. Të ndalur azil kërkuesit, policia shqiptare po bën kontrole në kufi për të parë nëse ata që udhtojnë drejt vendeve të Bashkimit Evropian i plotësojnë kushtet. Në një muaj vetëm në aeroportin e Rinasit janë kthyer mbrapsht 177 persona, që të gjithë të deportuar nga vendet e Schengenit. Vetëm gjatë muajit gusht, 177 shtetasve u është refuzuar kalimi jashtë territorit të Shqipërisë përmes aeroportit të Rinasit, pasi nuk kanë përmbushur kriteret e përcaktuara për frenimin e fenomenit të azilkërkimit. 17 persona të tjerë, 9 prej të cilëve të arrestuar, kanë tentuar të kalojnë me dokumenta të falsifikuara. Nga analizat tona rezulton që shumica e personave që është refuzuar kalimi janë i njëjti kontingjent që janë deportuar një herë, por që tentojnë sërish të dalin jashtë vendet me qëllim azilkërkimit. Do vijojnë këtë masa dhe nuk do të ketë tolerimin në këtë drejtim. Ndërkohë, në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit është ngritur baza e të dhënave për fenomenin e gjakmarrjes në vend, e cila pritet të parandalojë abuzimin me kërkesat për azil. Nga kjo bazë do të bëhet shkëmbimi i informacionit policor me partnerët e atyre vendeve ku shtetas të ndryshëm shqiptar përfolin këtë motiv për të kërkuar azil. Gjatë viteve të fundit, fenomeni i gjakmarrjes është keq përdorur nga shtetas të ndryshëm shqiptar për të përfituar statusin e azilantit në vendet e Bashkimit Evropian dhe Mbretërinë e Bashkuar. Vazhdimisht, policia e shtetit merr kërkesa nga homologët e tyre për verifikimin e deklaratave të shtetasve shqiptar që pretendojnë se janë në gjakmarrje. 4 prindër shqiptar po ndiqen penalisht sepse braktisën fëmijët e tyre në një nga vendet e Bashkimit Evropian me qëllim azilin. Një raport i policisë italiane tregon se në një muaj regjistrohen 70 fëmijë shqiptar si të braktisur. Sipas përfaqësuesve të avokatit të popullit, fëmijët janë nga shtresa e mesme dhe ikin me synim për arsimim më të mirë. 4 shtetas janë vendosur në hetim për braktisje të miturve, pasi siç rezulton ata janë rikthyer duke i lënë fëmijët jashtë vendit me qëllim azilin. Ata u ndalën në aeroport nga ku më herët kishin kaluar së bashku me fëmijët. Burimet i thanë Top Channel se rastet e braktisjes së fëmijëve për qëllim azili janë regjistruar në shumë vende të Bashkimit Evropian. Një raport i policisë italiane flet se çdo muaj, mesatarisht 70 të mitur shqiptar dorëzohen pranë shërbimeve sociale, duke u vetë deklaruar të braktisur nga prindrit. Ndihmës komisionerja për mbrojtjen e të miturve pranë avokatit të popullit, Matilda Tyli, thotë se të njëjtën skem prindrit shqiptar po e përdorin për fëmijët e tyre edhe në Britani dhe Francë. Janë fëmijë që nuk vinë nga shtresat në nevojë. Janë fëmijë të cilët kanë ardhur aty për të ndjekur një shkollë, për të arsimuar, por në të njëjtën kohë për të garantuar jetesën e tyre të mëtejshme. Deri më tani gjykata e Tiranës ka dënuar 2 shtetas pasi sipas hetimeve rezulton nga sistemi TIMS të kenë udhëtuar jashtë vendit me fëmijët e tyre, por janë kthyer pas vetëm. Në momentin që gjenden në vendet e Bashkimit Evropian, kërkojnë ndihmë dhe për mbështetje dhe shërbime sociale. Deklarohen të braktisur nga prindrit? Deklarohen që jemi të braktisur, jetojmë në kushte të vështira, nuk kemi asnjë të afër. Shqipëria kërkoi në takimin e ministrave të jashtëm të procesit të bashkëpunimit e Evropës Juglindore vendosjen e afateve për integrimin në Bashkimin Evropian. Ministri Bushati tregoi 3 rreziqet që kërcënojnë rajonin, një prej të cilave është zvarritja e procesit të integrimit. Zoti Bushati i kërkoi komisioneres së jashtme Mogherini që Shqipërisë t'i hape negociatat për antarësim. Kreu i diplomacisë shqiptare Titmir Bushati gjatë takimit të ministrave të jashtëm të procesit të bashkëpunimit të Evropës Juglindore që u mbajt në Sloveni,
është ndalur tek 3 rrezikse që sipas tij kanosen e rajonit. Rreziku I parë është që zgjerimi mos të konsiderohet më si objektiv parësor I përbashkët. Rreziku I dytë është që rritja e bashkëpunimit politik në rajon të mos ketë impakt konkret në jetën e qytetarëve tanë. Ndërsa rreziku I tretë ka të bëjë me tendencën e re për të sakrifikuar shtetin ligjor në altarin e stabilitetit, u shpreh Bushati. Duke u ndalur tek procesi I integrimit, kreu I diplomacisë shqiptare ka nënvizuar se ka ardhur koha që ky proces të ketë një kalendar dhe afate. Ndërkaq në një takim me përfaqësuesen e lartë të BE-s, Federica Mogherini, ministri Bushati shprehu besimin se progresi I Shqipërisë në zbatimin e reformës në drejtësi dhe prioritetet e qarta të qeverisë së re shqiptare në fushën e integrimit krijojnë kushte të mira për çeljen e negociatave për anëtarësim. Por edhe në këtë takim Kosova ka qenë një pikë debati. Ministri Bushati ka kërkuar që edhe Kosova të jetë pjesë e tryezës, kërkesë kjo që është mbështetur edhe nga disa shtete të tjera, por është kundërshtuar nga Serbia. Gjatë këtij takimi është formalizuar dhe mekanizmi I Fondit të Ballkanit Perëndimor, një nisëm kjo e iniciuar në kuadër të procesit të Berlinit. Në krye të saj është konfirmuar diplomati shqiptar Gjergje Murra, ndërsa është miratuar dhe fondi prej 300.000 eurosh që do shërbejë për këtë institucion, selia të cilit është në Tiranë. Top Channel zbulon historinë e dhimbshme të një gruaje të moshuar nga Tirana, viktime dhunës nga fëmijët e saj. Sadete Gojani, 60 vjeçe, sapo ka marrë urdhrin e mbrojtjes në gjykat, e cila urdhëron që nusja e dhunshme të largohet menjëherë nga shtëpia. Por për shkak të traumës që rrëfen, asaj bie të fikët para kameras së Top Channel dhe gazetares son Anila Hoxha. Me çfarë të rau? Me qatë shkopin e pitës. Po pse të rau? Për çfarë të rau? Që të është jam urën burin, jam urën që I rehi motrën qikën teme, ashysh me thënë, e konatën e shumë. Djali yt është arrestuar? Po, pra, qaj. Për çfarë u arrestuar? Për boni dhunë në familje. Rau motrën? Motrën të më promu për spitalit. Të pronanën e që më të është kam metë, s'ka kush ma, që se le burri ma. Po ti ku do vesh tani? Unë të është në shpite e me shtetit. Me shtetin e shkreta. Po pse nuk ikën tani? More urdhër mbrojtje tani? Po, s'mun hecë janë, sa në shkoj. Sadete Gojani, 60 vjeçë, sapo ka marrë urdhrin e mbrojtjes në gjykat, e cila urdhëroi që nusja e dhunshme të largohet menjëherë nga shtëpia. Por se si do të ekzekutohet ky vendim, e moshuara nuk e di, ndaj për më shumë se 2 orë qëndroi në hyrje të gjykatës. Kam frikë. Për çka ke frikë? Ke frikë mos të vret? Po më vret, am myta, për e shamban. Qysh s'kam frikë mëse provosh. Kam frikë dhe në pikë të fundit. Sa herë të kanë rrahur? Ka shumë herë? 4 herë. E s'ma ka një kur zonë e negojshit e është smujta mu. Dhe nga jo që ka kaluar ka ende trauma. Ata që ndihmuan ishin 2 policë të gjykatës, duke qenë se të moshuarës disa herë I ra të fikët. Po vjen ambulanca. Për shkak të përkeqësimit të gjendjes shëndetësore të saj, Sadetja nuk iku në shtëpi, por u dërgua në spital. Nuk dihet nëse pasi të dal nga spitali, a do të jetë e sigurt jeta e saj? Babai gjykatëses që u vra nga ish bashkëshorti ishte drejtuar me një letër Ministrisë së Drejtësisë. Ai kërkonte anullimin e gjyqeve dhe ndryshimin e trupës gjyqësore. Letra ju drejtua Ministrisë së Drejtësisë, e cila I ka kthyer përgjigje. Babai I Fildes Hafizit, Bynjamin Hafizi, duket se ka parandjer fundin tragjik të vajzës së tij dhe mos ndëshkimin e ish bashkëshortit Fadil Kasemi. Ai është drejtuar me një letër Ministrisë së Drejtësisë më 11 maj 2016, kohë në të cilën ky dikaster drejtohej nga Ylli Manjani, ku pasi parashtron të gjitha faktet e ngjarjes së ndodhur më 17 korrik 2015, mos ndëshkimin në kohë të autorit dhe vonesat në procesin gjyqësor të divorcit, ai kërkon anullimin e vendimit dhe rigjykimin e çështjes. Mbas 9 muajve të kësaj ngjarje zhvillohet procesi gjyqësor, I zvarritur, I heshtur, I dyshimt, pa njoftim të familjarëve dhe personit të dhunuar. Nuk dihet kush është avokati mbrojtës dhe pse ka vonuar çështja kaq muaj. Për të gjitha këto anomali dhe vonesa, unë kërkoj anullimin e këtij gjyqi fals dhe gjykimin nga një tjetër trup gjykuese, e cila do të vërtetojë të gjitha këto veprime, thuhet në letrën e Bynjamin Hafizit, drejtuar Ministrisë së Drejtësisë. Ndërkaq në përgjigjen e mbërritur më 7 qershor 2016, thuhet se ministri Manjani ka urdhëruar verifikimin e ankesës, nga e cila rezulton se nuk ka pasur zvarritje në procesin e divorcit mes Fildes Hafizit dhe Fadil Kasemit, por janë ndjekur të gjitha procedurat normale. Ndërsa lidhur me kërkesën për rigjykim të dosjes penale, Ministria e Drejtësisë njofton se janë në pamundësi për të kthyer një përgjigje të plotë, duke kërkuar specifikime konkrete për çështjen dhe palët e përfshira në gjykim. Por në kohën që jati kërkojnë të mbrojtje për Fildes Hafizin, e ndjera, si tregon dhe ky vendim I gjykatës,
Ishte tërhequr nga kërkesa për urdhër mbrojtje, çka solli dhe pushimin e çështjes. Dhuna në familje është një krim që përsëritet. Vetëm në 3 vitet e fundit, 250 të dënuar janë rikthyer veprës penale. Gjykatësit thonë se kjo nuk duhet të shkurajojë denoncimet, por thonë se ish të dënuarit për dhunë në familje duhet të mbahen në vëzhgim edhe pasi kryen dënimin. Si Fadil Kasemi që vrau gjyqtaren vetëm pak ditë pas daljes nga burgu. Manjola Bejleri, gjyqtari në gjykatën e kryeqytetit, ju bën apel grave dhe kujdo që dhunohet në familje, që të denoncoj dhe të mos të riqet nga kërkesat për urdhër mbrojtjeje. Por sipas gjyqtares, çdo shtetasi dënuar për dhunë duhet që edhe pasi të lërë burgun të mbahet në vëzhgim. Edhe pas kryerjes së dënimit, edhe gjatë dënimit, vuajtjes së dënimit në institucionet e paraburgimit, ata duhet të monitorohen për të vlerësuar rrezikshmërinë e tyre, për të vlerësuar edhe përgjegjësinë e tyre dhe se sa ata janë bërë të ndërgjegjshëm për atë që kanë kryer, sa janë penduar për atë. Por edhe nga ana psikologjike, nëse ata vërtet e kuptojnë rëndësinë e asaj që kanë bërë ose jo. Në fakt, statistikat e Ministrisë së Drejtësisë tregojnë se 3 vitet e fundit, 250 persona të shpallur fajtor për dhunë në familje e kanë përsëritur sërish të njëjtën vepër. Megjithatë, zonja Bejleri shton se qendrat pritëse për gratë që jetojnë në një streh me dhunuesin duhet të kenë rol më integrues për viktimat e dhunës. Duhet të ketë një koordinim më të mirë ndërmjet strukturave sociale dhe shtetërore dhe atyre ligjzbatuese. Përsa i përket organeve policore, mendoj se duhet të ketë një rritje të numrit punojësve të policisë që trajtojnë rastet e dhunës në familje. Dhuna mbi to nuk është ulur, por në një shenjë të progresit të tyre social, ndër vite, po ashtu për gratë janë shtuar edhe të ardhurat. Paga mesatare e një femre në Shqipëri është rreth 44.000 lekë në muaj. Instituti i Statistikave thotë se ende ajo mbetet më e ulët krahasuar me meshkujt, por diferenca është ngushtuar duke arritur në vetëm 6%. Diferencat në të ardhurat nga paga mes grave dhe burrave në tregun e punës në Shqipëri duket se po ngushtohen gjithnjë më shumë. Të dhënat e fundit të Institutit të Statistikave tregojnë se paga mesatare e grave është rreth 44.000 lekë, krahasuar me pagën mesatare të burrave 47.000, hendeku përllogaritet në 6% nga 10% që ishte në 2014. Kjo vjen kryesisht nga gratë, duke ndjerë më të lira, kërkojnë që të menaxhojnë vetë jetën e tyre. Dhe kjo lloj tendence, sidomos në brezat e rinj, bën që edhe niveli të ardhurave të tyre të jetë në rritje, që edhe investimi i tyre në formimin profesional të jetë i lartë. Në këtë përpjekje, ato nuk janë të vetme natyrisht. Shoqëria sot në përgjithësi është më e hapur. Sipas profesioneve, burrat rezultojnë të paguar më mirë në pozicionin e specialistëve të teknologjisë së informacionit, shëndetësisë, arsimit, administrim biznesit apo shërbimeve të mbrojtjes në industri të tjerë. Instat vëren se në pozicione menaxheriale gratë janë më të paguara se burrat, por sipas sociologëve kjo nuk do të thotë se nuk ka diskriminim. Jo vetëm që janë pak të tilla, por edhe për faktin sepse ato kanë arritur të futen jo në sajt konkurrencës së barabartë, por në sajt nivelit shumë më të lartë profesional që mund të kenë pasur në konkurrencë me burrat që kanë aplikuar në njëjtin vend pune. Hendeku gjinor i pagave në Shqipëri është më i ulët se në disa vende të zhvilluara europiane, por në këto shtete pjesëmarrja në forcat e punës është më e lartë, po ashtu dhe niveli i pagës, që janë 2 faktorë që ndikojnë në zgjerimin e hendekut. Qeveria e re kërkon edhe ndryshim të buxhetit për vitin 2017 për t'u përshtatur strukturës së re që do të krijohet me më pak ministri dhe me shkurtim të inspektoriateve dhe agjensive. Ndryshimi nuk do të prek treguesit e të ardhurave dhe të shpenzimeve. Me nisjen e punës së qeverisë së re do të hiqen edhe kufizimet për prokurimet publike. Kur nuk ka kaluar ende një muaj nga akti normativ që ndryshoi buxhetin e shtetit, qeveria po përgatit një tjetër ndryshim të shpejtë të ligjit që rregullon financat e vendit. Burime nga Ministria e Financave thanë për Top Channel se buxheti do të ndryshohet sërish për të financuar ndryshimet që do të ndodhin në strukturën e administratës publike. Kryeministri Edi Rama ka shpallur strukturën e qeverisë së re, e cila parashikon shkrirjen dhe bashkimin e disa ministrive. Nga ana tjetër, plani i qeverisë së re është përgjysmimi i agjensive publike, që sipas saj do të krijojë një aparat publik më eficient për t'u përgjigjur nevojave të zhvillimit të vendit. Sipas Ministrisë së Financave, kjo e bën të domosdoshme ndryshimin e buxhetit të shtetit për të financuar agjensitë dhe institucionet e reja që do të krijohen me strukturën e re qeverisëse, ndërkohë që treguesit makroekonomik, si borxhi apo të ardhurat, nuk do të preken. Përveç ndryshimit të buxhetit, shumë shpejt qeveria pritet të lirojë edhe tenderat publik.
që nga marrëveshja politike e majt mes mazhorancës dhe opozitës, qeveria ka kufizuar prokurimet publike duke lejuar institucionet të kryen vetëm tenderat emergjent dhe ata që marrin miratimin e kryeministrit. Masa shtrënguese u zgjat edhe pas zgjedhjeve deri në përfundimin e plotë të tranzicionit. Burime nga Ministria e Financave thonë se prokurimet pritet të lirohen menjëherë pas formimit të qeverisë së re, duke i hapur rrugën zhvillimit normal të tenderave publik. Kryetari i ri i zgjedhur i Akademisë së Shkencave thot për Top Channel se do të bashkëpunojë me qeverinë për reformën, por se si do të jetë ajo, Gudar Beqiraj mund ta thotë vetëm pasi të takohet me kryeministrin. Zgjedhjen e tij kryeministri e cilësoi një farsë dhe deklaroi ndërprerjen e fondeve buxhetore. Kryetari i ri i Akademisë së Shkencave një ditë pas zgjedhjes thotë se do të bashkëpunojë me kryeministrin për realizimin e reformës në këtë institucion. A i ndan të njëjtin mendime të, por ende nuk është takuar zyrtarisht për të folur konkretisht mbi ndryshimet. Unë them që do ta bëjmë reformën duke bashkëpunuar me qeverinë fort bile. Dy forma janë sot në botë, siç jemi ne në këtë moment dhe siç kemi qenë më përpara, pra me institute. Nga gjithë eksperienca ime jetësore, prej 45 vjetësh në Akademinë e Shkencave, ajo strukturë e Akademisë së Shkencave ishte produktive. Beqiraj shton se ekzistenca e akademisë është e domosdoshme për botimet shkencore cilësore që realizon. Shpenzimi i buxhetit sipas tij është bërë në mënyrë transparente, pasi akademia i dërgon raporte periodike kreut të qeverisë. Kryeministri nga ne është informuar çdo vit me botimet që bëjmë ne, duke i çuar raportin për të gjithë veprimtarin ton. Produkti i Akademisë së Shkencave, me ato mundësi të pakta që ka pasur në buxhet, është ky ndryshimi i klimës planet nga Edmond Pinguli, një inxhinier i cili është bërë akademik para disa vjetësh, është ai që ka ndërtuar hidrocentralet e që kemi dritën sot ne. Kto e përfaqësojnë Akademinë e Shkencave. Një ditë pas zgjedhjeve në akademi, kamera e Top Channel vëzhgoi nga afër punën në këtë institucion. Asgjë nuk ka ndryshuar. Punojësit vazhdojnë normalisht punën e tyre. I vetmi ndryshim që pritet të ndodhë është ai i shkëmbimit të zyrave dhe emërtimeve mbi dyer pas dekretimit që i bëi presidenti kryetarit të ri të zgjedhur. Ka mbetur edhe një javë për të mbyllur raundi i parë i pranimeve të studentëve të rinë në universitete dhe rrjeti akademik shqiptar deklaron se janë realizuar gjysma e aplikantëve. Maturantët këtë vit mund të ndryshojnë deg, por në raundin e dytë duket se do të mbeten pak kuota bosh në dispozicion dhe degët e preferuara pothuajse po plotësohen. Kur kanë mbetur edhe 7 ditë për mbylljen e regjistrimit të fituesve të raundit të parë në universitete, pothuajse më shumë se gjysma e maturantëve e kanë bërë zgjedhjen se në cilën deg do të studiojnë duke bërë dhe regjistrimin. Momentalisht kemi tejkaluar 50% numrit të aplikantëve të cilët janë regjistruar. Janë aktualisht mbi 12.300 aplikantë të cilët janë regjistruar në për universitetet publike dhe private qofshin ato. Ndryshe nga një vit më parë, maturantët mund edhe të çregjistrohen nëse ndryshojnë mendje për të zgjedhur një deg tjetër. Por duhet i bëjnë mirë llogarit pasi kuotat e mbetura bosh për raundin e dytë duket se do të jenë të pakta. Është zëruar komplet programi i mjekësisë përgjithshme. Mendoj që të paktën 90-95% e tyre janë regjistruar në degët që kanë dashur me datë 12, brenda kësaj date 24 orë ata të regjistrohen dhe të riaplikojnë për një deg tjetër në rast se shikojnë se ajo deg ka akoma kuota të lira për raundin e dytë. Do të ishte vështirë nga që degët e preferuara pothuajse po mbyllen. Portali për të aplikuar për raundin e dytë hapet në 15 shtator dhe më pas nis përpunimi i të dhënave për të vijuar me shpalljen e fituesve në 1 tetor. Për 14 ditë me radhë vijon e njëjta procedurë me postimin e vizës dhe regjistrimin e fituesve. Viti i ri akademik për shkollat e larta nis në 16 tetor. Bashkia e Tiranës ka nisur bllokimin e daljeve të palishme në rrugët kryesore, të cilat bëhen problematike në rëndimin e trafikut në kryeqytet. Kjo masë do aplikohet në 22 rrugë kryesore. Për t'i dhënë fund kaosit që krijon trafiku në akset kryesore të Tiranës prej disa javësh, Bashkia e Tiranës po mbyll me kangjëlla hyrjet dhe daljet e palishme të bizneseve, pasi sipas tyre janë burim aksidentesh si për automjetet edhe për këmbësorët. Kemi konstatuar që të gjithë hapësirat kanë qenë të pa autorizuara dhe Bashkia e Tiranës në këtë situatë ka marrë gjitha masat për mbylljen e akseseve kryesisht të bizneseve. Kjo për shkak të hyrje-daljeve të cilat janë hapur nga bizneset në mënyrë të pa autorizuar, janë lënë hapur ato aksese ku janë shërbime si spitale, shkolla apo hyrje në qendrat banuara.
Me gjithë pakënaqësitë e bizneseve, drejtori i ndërmarrjes numër 2 në Bashkinë e Tiranës shpjegon. Gjithë kjo iniciativë është bazuar në kodin rrugor. Këto masat ndërmerren edhe në rrugët e tjera të Tiranës, janë rreth 22 rrugë kryesore të Tiranës që do të mbyllen të gjitha akseset që janë të palishme. Por Bashkia e Tiranës ka një zgjidhje për ato biznese që duan të operojnë në mënyrë të ligjshme. Të gjithë bizneset të cilat e kanë pasur abuzive aksesin në biznesin e tyre dhe për këtë shkak i është mbyllur, do duhet të bëjë një kërkesë nga e parë në Bashkinë e Tiranës. Më pas, në Drejtoria Përkatëse e Transportit, e cila merret me monitorimin dhe përputhshmërinë ligjore të këtyre bizneseve në raport me aksesin që kërkojnë, atëherë do të merret një vendim nëse këto biznese do kenë një akses në atë rrugë kryesore apo jo, apo do ketë një akses alternativ në rrugë dyqësore. Një delegacion nga Bashkia e Vjenës ka mbërritur në Tiranë. Ekspertët vjenez kanë biseduar me bashkiakët e Tiranës për çështje të nivelit teknik. Një delegacion nga Bashkia e Vjenës viziton Tiranën në saj të rritjes së bashkëpunimit të dy institucioneve në fusha konkrete që kanë të bëjnë me zhvillimin urban dhe menaxhimin e qyteteve. Unë besoj që detyra jonë, pavarësisht se jemi qyteti më i mirë në Shqipëri, është të bëjmë akoma më të mirë. Edhe mund të bëhemi më të mirë vetëm duke mësuar nga më të mirët. Vjena prej vitesh renditet si qyteti i parë ose i dytë në varësi të sondazhit më jetueshëm në botë. Ndaj dhe besoj që duke bashkëpunuar me menaxherët e qytetit Vjenës, mund të mësojmë nga më të mirët. Kësaj vizite i parapriu ajo e vetë kryebashkiaku të Vjenës pak javë më parë. Delegacionin e kryeson drejtoresha e përgjithshme planifikimit urban, zhvillimit dhe ndërtimit të qytetit të Vjenës, Brigit Tilka, me të cilën u diskutuan çështje me rëndësi të përbashkët në një nivel teknik, për të cilat si Velia dhe Ilka u shprehen të kënaqur. Jam shumë impresionuar që për herë të parë, përveç takimeve politike midis dy kryetarëve, ne kemi tani dhe 2 skuadra tona të menaxherëve për ta çuar këtë në nivel teknik. Ne ja kemi dalë me sukses të rrënjosim mentalitetin në qendër të Europës dhe unë besoj se kjo është një arsye e mirë që ta fillojmë këtë bashkëpunim. Qeverisja e mirë është çelësi për një jetë më të mirë dhe qeverisja e mirë përfshin mendjen e hapur, përfshin shkëmbimin e ideve dhe eksperiencave, e gjithashtu përfshirjen e shoqërisë civile. Delegacioni i Bashkisë Vjenë dhe përfaqësuesit e Bashkisë Tiranë zhvilluan edhe një konferencë të përbashkët, ku shkëmbyen ide për zhvillimin dhe modernizimin e mëtejshëm të dy qyteteve. Presidenti rus Vladimir Putin është kundër sanksioneve ndaj Koreas së Veriut, madje ai ka përdorur terminologjinë e Enver Hoxhës për të vlerësuar Kim Jong-un. Ai tha se koreanët më mirë hanë bar dhe nuk e ndalin programin e tyre bërthamor, për sa kohë nuk do ndjehen të sigurt. Vendosja e sanksioneve të mëtejshme ndaj Koreas së Veriut është krejtësisht e padobishme sipas presidentit rus Vladimir Putin. Ata më mirë hanë bar se sa të heqin dorë nga ambicet e tyre bërthamore, deklaroi shefi i Kremlinit, në kohën kur Washingtoni po paraqet një rezolut të re me masa ndëshkuese akoma më të ashpra se deri tani ndaj vendit komunist. Sanksionet e çdo lloji do të ishin të kota dhe jo të efektshme. Ata nuk do të braktisin programin bërthamor deri në momentin që do ndihen të sigurt. Dhe çfarë mund ta ofrojë këtë siguri? Rivendosja e ligjit ndërkombëtar. Ne duhet të promovojmë dialogun mes të gjitha palëve të interesuara në këtë çështje. Edhe pse dënon me forcë testin e fundit të Penjanit, Putin, duke cituar aspektin humanitar, thot se pasojat e masave më të rrepta do t'i vuanin miliona njerëz. Sanksionet janë shtërruar tashmë si mundësi, argumenton kreu i shtetit rus. Muajin që shkoi, Këshilli i Sigurimit votoi unanimisht për ndalimin e eksporteve koreano-veriore dhe kufizimin e investimeve në vend. Ambasadori e Shteteve të Bashkuara në OKB, Nikki Haley, tha më herët se Kim Jong-un praktikisht po lutet për luftë, por ndërsa përmendje sanksionet shtesë, ajo nuk sqaroi se ku do të konsistojnë ato. Ekspertët mendojnë se një embargo nafte do të kishte efekt paralizues për ekonominë koreano-veriore dhe mund të vendoset gjithashtu bllokimi i kompanisë ajrore kombëtare, reduktimi i mundësisë së punësimit të koreano-veriorëve jashtë kufive, si dhe ngrirja e aseteve e ndalim udhëtimi për zyrtarët e lartë të vendit. Ishte gjithçka për edicionin e mbrëmjes këtu në Top Channel. Ne ju falenderojmë për vëmendjen tuaj. Bashkë mirupafshim. Mirupafshim.